Zonja Zotrin, përshëndetje. Mirëmbrëma, mirë se vota komi në këtë edicion të ri të analizës zgjedhore. Do të flasim për atë çfarë ka ndodhur dje dhe sot në fushatën për zgjedhjet e parakoshme që do të mbahen më datën 14 shkurt, diskursin e subjekteve politike, por edhe atë se cilat janë pritjet e tyre për datën 14 shkurt. Në studio, por gjithashtu do të flasim edhe për votat e diasporës, sepse po bëhet një debat shumë i madh për atë se nëse do të mund të arrijnë në kohën e duhur, siç është paraqitur me ligj, të gjitha ato vota që këtë herë janë numër rekord krahasu prej viteve të tjera. Në studio me mua është zonja Gjelaldina Rexhepi, mirë se erdhe. Faleminderit. Zoti Ramush Tahiri, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Zoti Milaim Zeka, mirë se erdhe. Po ashtu edhe zoti Drajeti Meri, mirë se erdhe. Dhe si të flasim si që thashe dhe për votat e diasporis, do të kem pas pak, po besoj një lidhje të drejtë për drejtë me ish zëvendës ministrin e punëve të jashtme në qeverinë Kurti, zonjushin Liza Gashi, për të kuptu se çfarë po ndodh me votat e diasporis, sepse po ka pretendime se aty po bëm paregullësi. E kemi parë debatin se çfarë ka ndodh sot në komisionin qendror të zgjedhjeve, ku është kërkuar që të bëhet një komision i veçantë, në i cili do të merrej ekskluzivisht me çështjen e votave të diasporës. Imazhet që kanë ardhur nga vende ndryshme të diasporës flasin se qytetarët që kanë aplikuar për të votuar, proces që ka nisur, po paguajnë shumë më të mëdha parash në mënyrë që vota atyre të vijnë me kohë në Kosovë. Por fillimisht drejtsa kemi lidhje gati do të flasim për atë se çfarë po ndodh në Kosovë me fushatën dhe atë çfarë po premtojnë partitë politike. Këto dy ditë dje dhe sot Gjeraldin si ke pa të fushatës. E kom një përshtypje që tash në bas publikimit të sondazhit të Gani Bubit dhe opozita dhe ata që pritet me marë pushtetin tu se jenë pajtu me fatin fushata për atë mënyrën si unë e kom pa është shumë shtirpe pas pa kreativitet me slogane shumë bajate nuk ka një mesazh që ta përqen prej asni partije politike, gjë që e perceptoj shumë negativisht, sepse edhe pse ndodhemi në një pozitë të fështirë, edhe pse ndodhemi në zgjedje të përsëritura të arsa kohë, me gjitha ato mendoj që Kosova ka, nëse asgjë, ka një rini mesatarja e mosha mesatare në Kosova është 30 vjeçare, kom prit pak ma shumë kreativitet në fushat prej cëllje zdo parti politike. Ju keni pritur kreativitet, por aja që farë pëndodh, është një dhe akuza gogja me stil që voj bëjnë lider të subjekteve politike njëra tjetërës, të cilat e kanë zanafilën qysh prej kur ishte themeluar qeveria mes e Kurtit dhe Zotit Hoti. Shkojmë me deklaratën e parë, se që farë ka thënë sot Zoti Hoti, që është kryeministër në detyrë, kandidati LDK-s për kryeministër, pastaj kthehemi dhe analizojmë më detajisht. Për disa javë në qeveri, ne kemi hapur dyert e krejt botës. Edhe për mua ka qenë, si që është, sigurisht s'ki ka qenë, po ka qenë relativisht i lehtë, sepse gjithë mund ku kam shku ju më thërë, unë jam një kryeminister i LDK-s. Edhe kam di që LDK-ja është rrugova. Një kryeministër i LDK-s për pak ditë ka arritur që t'hap dyert për Kosovën në gjithë vendet e Evropës dhe kudo që ka shkuar, ka thënë që është i LDK-s. Çfarë thotë kjo që dëgjuam nga Zoti Hoti? Kryeministrat janë të qeverisë, se qeveria është e vendit, pra kjo është amatërizëm politik i Zoti Hotit, konsideroj që është një deklaratë e pamatne. Por kjo do të bëhet në fushata, sepse pas ta njerëzit elektrizohen, njerëzit fillojnë ta maksimizojnë mbështetjen e përkrajin, pra duke konsideru që kjo është e efektshme në aspektin e votës. Në anën tjetër se e ka hapë Kosovën dhe e ka gjetë dyert e hapura, këtë kjo do të masim. Me qëka e masim? Me njohje ndërkombëtare, me pranim në organizata ndërkombëtare, e me që jemi këtu, pra Kosova gjatë periudhës së tij nuk ka arritur të ketë asnjë njohje, por vetëm atë të cilën e ka arritur nga Izraeli dhe ju e dini se po të mos ishin shëbat, asa kjo nuk do të ndodhte. Dhe në anën tjetër ka... Siç nuk do ndodhte asnjëja e Kosovës. Dhe e dyta nuk është pranuar ka përmes marrëveshjes së Washingtonit kanë hjekur dorë për një periudhë që të mos aplikojnë për anëtarësim në organizata ndërkombëtare. Diskursin e Zotit Hoti apo e shesin një lloj kundërpërgjigje me nuanca akuze për
zotin Kurti? Është e kuptueshme, por edhe këtu duhet të jenë të korrekte, cilë është kuptimin e ofrimit të alternativës e vërtet dhe jo vetëm kundër akuzat të cilat mund të jenë edhe kontraproduktive për ta dhe për lidhjen demokratike të Kosovës, ta jo gjithherë kundër akuzat duhet të bëhet. Pra, unë e kuptoj se kjo është fushatë zgjedhore dhe njerëzit duhet të thonë diçka. Por konsideroj se pozita politike e zotit Hutit dhe lidhjes demokratike në këtë periudhë është relativisht e vështirë, për të mos thënë shumë e vështirë, për faktin se në bazë të sondazheve të treguara deri tani dhe në bazë të përkrojes pak a shumë të pretenduar nga qytetarët, ata për shkak të vetë kësaj qeverisje, ata me gjas do të kenë një ulje të përkrojes popullore. E kuptoj që është në kohën e fushatës, duhet të bëhen ndoshta edhe këto deklarata, që ndoshta në të shumtën e rasteve në situata të tjera nuk do të ndodhte, por mendoj se mund të jenë edhe kontraproduktive për të. Tudi Zeka, kjo çfarë tha, Dorën Zemër dhe Djeka, po skoqja të ngjashëm diskursin, por sot ishte pak më direkt në këtë aspekt, zoti Hoti. Tani asni analist, asni gazetar ose intelektual e politikan nuk me pyetsin kfez se cilën vizit të hotet e man men, ka vetëm një vizit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që në fakt është vizit për cilën ish presidenti tha që është ma meritori, qoftë marrëveshje keqe, qoftë marrëveshje mirë. Ka qenë edhe në Palatin Elizej të presidenti francez? Ka qenë Palatin Elizej, por në Palatin Elizej halo nuk na ka tregu se çfarë kanë bisedu dhe gjatë debatit do të bisedojmë edhe pak se si doli ajo deklarata për një marrëveshje inovative në mes presidentit Macron dhe presidentit Vučić dhe lider tonë politik asnjoni nuk e përmeni që 4 ore 30 minuta Vučić ka pas takim në Paris me presidentin francez. Para 3 ditësh. Po, para 3 do të folim më vonë, por sidoqoftë, njohja e Izraelit është rezultat i qeverive të kaluame dhe është rezultat e merit absolute e ish presidentit Thaçi. Ka qenë edhe në Vatikan, në vizit, edhe në Shqipëri. Por në politikën e jashtme ne kena dështu komplet edhe s'ko që mu livdu në tre. A është karta e dur me cilën po e përdor në fushat zoti Hoti këtë që i ka hapur Kosovës dyrt në arenën ndërkombëtare? Unë e kam përcjell sonte para se të vinë në studio programin e paraqitur nga kryeministri në ardhje Albin Kurti, edhe pjesën ndërmuese të programit ti e ka një farë lloj copy-paste nga fjalimet e mia, të cilat për dy vite me radhë kam pas parlamentin e Kosovës. Kjo vjen si rezultat se unë kam jetu dhe jam shkollu në Suedi, në një vend social, dhe Kurti sonte me gjithë disa gënjeshtra elektorale që i ka lëshu, programi ti ka qenë program social. Kështu që Hotin e kisha këshillu dhe lider të tjerë politik, le t'i kthehen shëndetësisë, le t'i kthehen arsimit dhe sistemit të drejtësisë. Këto janë tri shtyllat për cilat interesohet qytetari i Kosovës dhe katër dialogu dhe gjykata speciale. Këto gënjeshat, po e them kushtimisht, në fushat elektorale janë të pranueshme. Po, para se të jap fjalën zotit Tahiri, regjia, lutem bëni gati zonin Gashi, sepse do të flas për të për vota diasporës, zotit Tahiri. Këtë çfarë dëgjuam nga zoti Hoti, po edhe dje diskursin LDK-s në këtë fushat. Ky është një segment i diskursit me të cilit ndonë të arsyetojnë shteti-shtet, që ka qenë kryeministër i cili e ka hapë blokadën që ishte bërë gjatë qeverisë Albin Kurti. Ky po thotë, jo une, por ky është argumenti që e përdorë. Ta është mbetet a i besojnë ajo zesit. Dhe thotë që e ka nënshkru marveshën në kuptim të Washingtonit. Tash, është e vërtet këtë që po thojmë për Izraelin, po Izraeli është pjesë e marrëveshjes së Washingtonit. Dhe me thonë, këtë kontekst duhet me pa, kompromiseve që ka po Kosova, dhe me thonë, është një lloj shpërblimi dhe ato që dëshiron Hoti, ta thëtë që të thotë, ditë tjera ka bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Dhe në këtë kuptim e shef Kosovën si subjektivitet. Dhe me thonë, kjo është atë pjesën që unë e shof, dhe kësa ja e për merit se unë jam pjesë e programit të LDK-s. Është e vërtet ato që të dorejeti që ky duhet të jetë qeveri e gjithë popullit, se o zgjedh, por ky nuk e mohon originën, se thet
Un jam kësi çfarë jam? Po pse duhet thën jam i këtij subjekti politik? Sepse është fushatash. Sepse është fushat. Po ideja është a me vërtet i ka thën kujt do të shoh, cili do mbështet as është kryeministri i DKs? Jo, s'ka thon asnjëherë. Jo, atë. As ka guxuar me thon. Jo, sepse do të çeshte një botë ton me shkuti dikun si kryeministri i Kosovës se më thojë mordhun dhënën e partisë politike. Po kështu e tha. Ajo çka është tash po fushat fade, po për fushat. Po kjo me gjashka, kjo është vetëm një përshfaqje edhe aso që ka qenë gjatë qeverisë, pra në fakt ka 2-3 qeveri që Kosova e ka me segmente, pra në Kosova nuk ka qeveri praktikisht në 2-3 qeverit e fundit, pra ta zëm, dikur Zoti Pacolli ka qenë pëthuaj se kryeministër, dhe ta zëmë shkarkimi një ministri ka kushtu këtë qeverisë merzuar. Kushtime? Jo, kushtime që te i kalojnë edhe arsëtimet politike, ndoshta. Ta zëmë kjo e fundit, pra, më thotë, a o këja e kërcënën LDK-n se do të rjekë të gjithë ministrat nëse kjo pikë mbetet në... Pra, pa asë i dakordonës, pa asë një funksionim normal të qeverisë, pa asë një plan të përbashkët qeveritar. Me një fjallë, pra, edhe qeveria Kurti ka posë të problem, pra, shkarkimi i Zotin Veliut, pastaj qaj edhe deri të rënja qeverisë Kurti. Me një fjallë, kjo është vetëm një vazhdim, dhe të thëja, i asoj të qëfar Kosova ka ndërtu që në këto, ndërsta 5 vitet të fundit, në kulturën e saj politike. Mirë, do të flasim tash për vota diasporës, pak minuta, kemi një lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Liza Gashin, që thash ka qenë zëvendësministre në kohën e qeverisë Kurti, merret shumë me çështjen e diasporës dhe me këtë se çfarë po ndodh, është një debat shumë i madh. Liza, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që të jemi bashkë dhe të bisedojmë edhe kështu në distancë. Është një debat i madh që po bëhet për votat e diasporës, numër rekord i atyre që kanë aplikuar për të votuar. Këtë çfarë po diskutohet këto ore të fundit, si po është problem që votat e diasporës të mbrinë mbrana afatit paracaktuar? E realisht, diçka ka ndodhur në Kosovë, është që votat e diasporës prej ditës parë kanë pasur një lloj botkuptimi për anës së institucioneve për një shtypje të votës diasporës. Nëse shohim marrë për bazë në vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të datës 7 janar, kur edhe kanë caktuar afatet e aktiviteteve zgjedhore në kuadër të zgjedhjeve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë për datë 25-27 pjesën e ankimimit të pjesëtarëve të diasporës për ata që nuk dalin listë zgjedhore, ndërsa Komisioni Zgjedhor këtë listë që ka certifikuar ka dalë me datën 2, domethënë në ora 19, që domethënë këtë rast ka humbur datën qytetarit që jeton jashtë vendit për me u anku në rastin në kush në listë. Është shumë e rëndësishme bashkë me kuptu që në proces, domethënë ka pasur një afat shumë të shkurtër, që flasim pej 13 janar deri në 21 janar. Që ka pranuar mbi 175.000 emaila qytetarëve tonë për me kërkuar, me shumë tjetë mi dërgu dokumenta që ka kërku dheja për me u ka që pjesë aplikimit. E ty në dikun rrët 131 persona kanë arrit me pasë të regullave të që i ka këtë zëjë po dhe të pazur në ligjë për zhjindje të trojnë, dhe me thonë, këtë drejtë në bastë kriterjeve për zotësin e drejtës votës, të në përshpëtojnë të jashtë vendit. Për 131.000, a jeshtë në fund, fundon në listë 103.000 persona që kanë drejtë me votu, që kanë dalë në listë më të të vikuar. Rrëtë 30.000 persona që janë përzu në këtë proces, e që ka ankesat shumë të. Kanë do në këtë proces është që këtë zëja, shumë arbitrare, në datën 11 janar, në mas ditën e datës 11 janar, ka më të vendim ku kërkëm që ti telefonoj gjdo për të dhe. E dim këtë debatin qëfar është bërë, por ajo qëfar po shijet si më shqetësuse është nëse do të mund të vinë votat, sepse e pashtë gjatë gjithë ditës, njerëzit po japin shumat më dha parash në mënyrë që votat tyre të mri me kohë në Kosovë. Ky tash është probleme me sa po kuptoj, u kërkua që tjetë edhe në komisioni veçantë. A do të mund të mri në votat me kohë që tjenë të vlefshme? Është vërtet që kostoja mesatare e një votës që dërgohet për diasporës është në vlerë 50 euro, nëse marrin tansin e votave, diaspora investon në dërgime postare mbi 5 milion euro. Realisht, buxheti i Kosovës në vitin e kaluar ka investu në investime kapitale 1.9 milion euro, so imaginoje si kur kjo kosto në fakt të vinte si investim kapital në Kosovë, e mos të kaluaj në përpostat ndryshme, për shkak që këtë zëja nuk ka bërë një planifikim të mirë. Fatkecia është po ashtu që në gjithmonë jemi në zgjedhje të jashtëzakonshme, edhe në këtë drejtë
them KCZ-ja ka vite rada zi, që nga viti 2012 unë kërkoj për anës KCZ-s që ata të angazhohen këtë drejtim dhe të bëjnë një aplikacion ku do të ishte një regjistër një fill për shqiptarët jashtë vendit për me votu. Realisht në vitin 2012 përgjigja që ka qenë për anës KCZ-s që nuk ka interesim të mjaftueshëm, sepse në atë kohë kemi pas dikon rreth 5000 votues nga diaspora, ndërsa pjesa dërmuese tjetër ka qenë nga shteti i Serbisë. Në vitin 2014 kemi pas një numër pak më të madh, në 2017 kemi pas rreth 20000, ndërsa në 2019 kemi pas 40000. KCZ-ja vazhdimisht ka pa trendin në rritje të kërkesës për votimin nga jashtë, mirëpo ka refuzuar, nuk ka pas vullnet politik, siç duket edhe brenda, për me shtytutje aplikacionin cilin fakt e kanë të planifikume dhe të bugjetume ndër vite. Mirë, por nuk ka pas vullnet politik. Në këtë pikë, KCZ-ja ka ditë shumë mirë kapacitetin që e ka, për këtë arsye, konë absurde për janës të një monitorusit të institucioni, me pa që ata vendosin edhe një regull të rritë, që është një regull shumë arbitrar me telefonu gjithdo përsën. O shumë e nënsishme me kuptu po ashtu, që votusin nga jashtë, i cili është regjistru në kuadrë të këtyne zgjedhjeve, 90% e tyne janë shtetas Kosovës, do më thonë kanë pasaport këti vendi. Nuk janë, sepse unë e dëgjoj shumë shpesh debatin, që thonë njerëzit me dy shtetësi, votojnë njerëzit pa pasaport, realisht 90% e saj është votusi i cili është shtetas vetëm i Republikës Kosovës, nuk ka ndonjë shtetësi tjetër. Është po ashtu e rëndësishme me kuptu që vetëm 1.8% e totalit të votusve të certifikuar në këtë rast janë me dokumentat të nëmikut. Ndërsa dikon 9.2% e totalit janë persona cilët e dëshmojnë zotësinë juridike përmes kërkesave tjera që kanë qenë në kuadër procesit. Kjo lën me kuptu që votuesi nga jashtë është shumë interesuar edhe i ndërlidhur me vendin. Unë e shoh këto një aspekt shumë pozitiv. Nëse shohim në raportin e fundit të Komisionit të Benedikut, Liza, në një rast tjetër do të flasim më gjatë për këtë çështje. Vetëm nëse mund të shkurt lutem, sa vota sipas jush mund të mbrinë në përqindje e diasporës që të jenë valide në kohën e paracaktuar, si pas jush? E para është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ja ka hub një ditë mërgjimtarëve tonë, që do të thonë datën dy shkurt, sepse listën e ka certifikuar në mbrëmje, po nuk ka vendos me shtytutje, do të thonë, afatit. Të gjitha pakut duhet më rrinë me tërëmetin. E dyta është që ne jetojmë me një kushte në një situatë pandemisë, kështu që është e pamundshme me dhonë një lloj kalkulimi në bazë zgjedhjeve të kaluara, kemi pas dikon rreth 60% votave që kanë rritur. Do të thonë se shohim zgjedhjet e vitit 2019, kemi pas dikon rreth 40000 aplikime, 35000 të certifikuar dhe në fund fare kanë rritur dikon 20%. 20000 vota. Kështu që kjo të bën me kuptu që në këto kushte që është edhe më të vështira, ne kemi vende ndryshme në Evropë, ku kemi një grup të madh të bashkëtetarëve tonë, e që realisht jënë në kushte të lockdown edhe nuk do të kemë mundësi as të kalojnë postën e tyne, ani pse jënë në shtatë aprovuar në kuadër të këtë zëtë. Mirë po, unë duhe pas fluksin e mërgjimtarve me datën 3-4, sepse mendoj që ka kanë gja në këtë padrejtësi që jo është bo mërgatës tonë, është që mërgata jonë është mobilizu. Nuk është mobilizu vetëm në dërgesat e tyne, shumë në qënë start të afatit për aplikim, po është mobilizu edhe për regjistrim. O shumë e nënsishme me kuptu që grupacionet të ndryshme që janë diaspor, në munges të institucioneve relevante, që në këtë rast KCZ, si shkondash me eduku, votusin nga jashtë, të mirët me këtë pjesë edukimit, realisht e kam bo këtë punë shoqatat të grupacionet të ndryshme në diaspor, që mendoj që është një vlerë shumë e shtume. Faleminderit, sepse për këto çështje do të flasim një ditë tjetër në studio, për sonte të falenderoj shumë për bashkëpunimin. Faleminderit shumë. Kthehemi në studio, pra është çështja e votave diasporës, e cila është cilësuar si koxha problematike për shkak të pandemisë. Me të vërtetë disa shtete janë në lockdown total dhe tash nuk dihet nëse ato vota do të mund të vinë me kohë në Kosovë për të regjistruar si valide. Ishim duke folur për lidhjen demokratike të Kosovës, marrim trendin e saj nga 2010 e deri më tash. Regjia, ju lutem jepni grafikën sepse do të shkojmë sonte kështu për gjithë secilin subjekt politik që të kemi një pasqyrë më saktë, jo këtë të lidhjes demokratike të Kosovës, lutem. Regjia, sepse ishim duke folur për lidhjen demokratike të Kosovës. Zoti Tahiri, 2010 172000, 2014 184000, 2017 185000, një rritje prej 20000 votash, 2019 këtë vit sipas këti grafikoni, ku mund tjetë LDK-ja? Po, kjo është pas ndamjes ose përqamjes në 2006. Dhe me thënë, ma nuk e ka marrë vetën edhe nuk është partije parë prej asaj ndamjes madhe, qamjes madhe.
votat, ka rritje të numrave absolut, tash nuk e di përqindjen, në këtë bazë prapë së është përqindja duhet, për atë arsye se me një vit kemi rritje daljes, me një vit kemi zvoglim daljes, po pak a shumë aty posilët, dhe me thonë të 200.000 vota, në këtë rast e ka një elektorat i cili është tradicional, se cila parti ka elektoratin tradicional, se cila parti lifton me i marë votus të ri, që do tjetë dikun 20.000, 30.000, nuk e di me statistika, se tash lëviz ky numri i votuzve të ri që i mushin 18, përshkak mërgatas. Ju po esheni të rrëth 200.000 që i ledhe kanë? 200.000 që është, po, 200.000 që është si parti tradicionale, do të shofim sa tërheqë Vjosa Osmani, si krah që dalë prej LDK-s, ajo nuk o dalë si subjektive qanë, do të ishte ma pastër tërheqja, tash është dalë si grupacion kodër të vedendosjes, dhe nuk unë s'kam po anketime të njerëzit se pse do të votonin Vjosa Osmanin. Për shemull, është me rëndësishme a do të votonin si subjekti veçant që e barë të rrugovizmin, apo do të votonin si pjesë të ndryshimeve së bashku me Albin Kurtin, të cilën kanë afsi dhe kanë mundësi me e gardën e vjetër. Dhe me thonë, ndikon. Po, Gjeraldina, si pas ti grafikoni, ku mund tjetë LDK-ja me numër vota që të mos të zbërthejmë përqindje? Ndështë rrëtë 200.000-shit, unë nuk besoj që LDK-ja do të penalizohet shumë prej Vjosa Osmanit. Votusi tradicional i LDK-s, Vjosa Osmanin, do të voton të një list veçantë ashtu në mendoj, për në list vetë vendosje se ka pak vështirë. Me gjithate, nëse analizojmë edhe sondajin e Gani Bobi, duhet të kemi parasysh, është fenomeni shy Tories, fenomeni prej Anglisë, prej partisë konservatore. Në sondaje, unë e kom përshtypjen, që votusit e LDK-s edhe hezitojnë me përmend. Sidomos tash, kur është me thonë kushtimisht në mod krejt me qenë vetëvendosje, ndoshta ju duket ma kullë me thonë vetëvendosje. Po mendoj, nuk besoj që mundet me pat LDK-ja rëmjet madhe, me gjitha to, po mendoj, cilja do parti, e cilja pëson në këto zgjedhje, e kanë meritu, për shufim fushatën, askush prej politikanëve, as dje as sot nuk ka të mendu për popullin. E ndëgjim Lizën, tha 5 milion diaspora vetëm dërgjes apostare për shpenzën, 5 milion për i shpenzojmë na me taksa tona, me bozgjedje të reja, për shkak se një grusht i politikanëve nuk po mujnë mu ullë dhe mu marrë vesh se qysh kanë me qeverisë këtë popull. Ta e në hojna, këta e në të mira, ta e në drejt, populli o t'i pagu krejta damet. E ata pështihën për pështet. Në shumë gjina. LDK-n, nga 2010-2019, pishojmë si janë vota 2021-a. Une dëshiroj me e citu Sami Frashrin, i cili ka thonë një thonje gjeniale, qësh ashtë mileti, qështu ashtë qëmeti. Shku që kë popull nuk meritën qeverisje matë mirë, sepse kë popull edhe martesën e banë për mes rënës. Kështu që kur ti e ndërton bërthomen e shoqërisë, e të shtetit, që është familia për mes rënës, kë popullu beson ki deklarota me vagona prej gjithë liderve politikë që janë të rajtë gjithë ditë. Një e dyta, Lëvizja Vetëvendosja është bashkëfajtore e madhe për krejt ajo vojza që e tha për mes Skype-it, sëpse asë njëherë nuk kanë morë iniciativë për ndryshimin e ligjit zgjedhorë, asnjëherë nuk kanë marrë iniciativë për ndryshimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Këta e kanë ndërtu kauzën, bibozën e anarkistë, sulmeve dhe fyrjeve, se të ne, është letë me ndërtu kauzë, me thonë, une i mirë, ju hojna. Vetëm këte e dhe gjënë, nga Lëvizja Vetëvendosje. Kështu që unë pajtoj me Gjeraldinën vetëm në një pikë, ku tha... Kena orën për puthën këtu debatina. Jo, ja, po për LDK-n, po edhe... Po, jo edhe me për puthën ma halo ma mirë. Ku mund jetë LDK-a me vota? Po, po mas 12-ve për puthën, po LDK-ja thash pajtoj se kam thonë edhe në debatë të tjera. Të rrëtë 200.000? Nuk e di të votat, po e di një diçka që Vjosa Osmani po të delte me listë të vetën,
dhe vetën personale, do të merte 6-7% të elektoratit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, do të merte 3% të elektoratit Partisë Demokratike të Kosovës, do të merte elektorat nga gjitha partit politike. Fakti që nuk ka dalë, unë mendoj që votusi i LDK-s dhe i PDK-s janë votus inaqor, tradicional, dhe i kanë dhez motorat e tyne dhe nuk ka me dalë kërkun ai 51%. 51% që se shiko, edhe po e përfundaj. Ti të marrësh 1200 vet, edhe ti testash. Nuk mundesh me aqëllu të shqiptarët, në Anglia, aqëllane, në Gjermani, në Suedi. Pa e të shko bantin Skenderaj një matje me 1200 vet, ose shko në Deçane, bani, pastaj ktheu në Prishtinë dhe shikoj rezultatin. Megjithatë, sondazhet e kanë matin metodologjinë shkencore se si bën. Dora të mira janë, me tu të pak liderët politikë, shumë të mira janë. Unë nuk e shë LDK në asë një vot për bindjen time, më shumë sa 135.000 dhe 140.000 vota. Dhe arsyetimet e mia janë si vijan. Jo, kjo është në raport me edhe me daljen. Në vitin 2017 kur kandidat për kryeminist ka qenë zoti Hoti, ka pasur 185.000 vota dhe ka qenë në listë edhe zonja Vjosa Osmani. Pra me komplet garniturën e LDK-s, me komplet potencialin e saj pa një ndarje, i ka pasur 185.000 vota. Dhe un kam një bindje. Nëse Vjosa Osmani si kandidat e Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryeminist ka arritë këtë 260.000 vota, ai ka një vot për bindjen time, një vot personale, e cila nëse hjekim, pra, se ta themi, një pjesë të konsiderueshme të saj, pra Vjosa Osmani nuk mund të mbetet me vote, kam fjallën, jo më shumë, jo më pak se deri në 40.000 vota. Pra, për bindjen time, ja shini, pra, e duke ishte duke fore për Vjosa Osmani. Super, këto për e thëmë, pra, Vjosa Osmani, ga viti 2014 e knena, i ka posë jo më pak se 40.000 vota. Pra, e këm fjallin si person, dhe nëse këthemi në slajdin para plak... Pra, shë sa ta merë menja që i me vota Vjosa në kodër të vendendosë? Tash nuk e dija, do të ketë një numër, një vot masive... Slajdin tjetër dhe një regjet... Ato paraprakisht, për paraprakisht, pra, nëse shim e shojim këta, pra, për bindjen time, 2017 do të jetë njësi matëse për bindjen time, pa Vjosa Osmanin, aje LDK nuk do të jetë më shumë se sa 135.000 dhe 140.000 vota. Edhe kjo është sigurisht është pa ndonjë motiv, por e kam fjalën për sa i përket dëmit që do të shkakton Vjosa Osmani te Lidhja Demokratike e Kosovës. Në anën tjetër un pajtohem me parafalset sepse pritshmëritë janë që në momentin kur një ish kandidate për kryeministër ndodh nga partia Bërthom dhe nëse do ta krijonte një celulë të saj politike, pritshmëritë janë që ai do të kishte një votë edhe më të madhe. Por na do të merë pas parasysh që në Kosovë është një dalja konsideruar që të jetë po supozojnë në rastin më të mirë 60%, në rastin më të mirë. E ku mbesin 40% e masës ose trupit territorial. Pritet janë diku rreth 900.000 votues. Super. No? Aktiv si po, jetë. Unë kam një bindje. Në rreth 900.000. E kam një bindje. 400.000 bien 50%. Rreth 1.800.000. Është një pjesë ose një pjesë e trupit territorial i cili nuk del në zgjedhje, janë tepër pasiv. Dhe arsyet atë pse ata nuk dolin në zgjedhje është se nuk shkruan alternativë. Për bindjen time, për mënyrën e krimit të diskursit politik që po bën Vjosa me Albinin, në se të e patë ndoshta në 2-3 ditët e fundit, ata po provojnë ta godasin pikërisht këtë pjesë të fushatës. Pra krimin e alternativës në kuptimin se nëse shohim edhe diskursin, po pra, dhe të godasin në pjesën e papërcaktuar që do ta kompenzonte atë votë që në Vjosa Osmani do ta kishte si e vetme në listën e saj. Pra, mos asgjas. As për bindjen time, jo më shumë se sa 135.000, më shumë të 140.000 vota, goditja do të jetë e papame nga Vjosa sepse ajo ka votë personale dhe për bindjen time. Pra, edhe në bazë të sondazheve, bashkë me PDK-n, Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, këta nuk janë sa vetëvendosja, dhe nëse e bëjmë një matematik të thjesht, ndoshta do të diskutojmë edhe për PDK-n, ajo nuk do të jetë shumë se 150.000 vota, shtuar edhe AK-n, pra, po se supozojmë në një dalje 800.000 veta, pa diasporën, këtu paka shumë këtu do të jetë për bindjen time, edhe në bazë të sondazheve të drejtanishme. Po gjithsesi mbetet të shijuar. Ta konkretizojmë se tash me për shkak numrave. Sigurisht. Nëse janë 60% i bën 1 milion, do të thonë 120. 135 i bën dikun 15% për atë arsye për shkak minoriteteve, 120 që kështu do të bën më shumë se 13.5. Vota personale Vjosës, si shpjegojmë kam, një sekondë shtim.
Nëse ka 60.000 me pas dal vetë, ajo del që ka kalu pragun. Për shumë, për të anëzom me 10-12%, nëse është vota personale. Milaimi e ka një përvoj të tilë, kur jemi një subjekt dhe kur del vetë. Për votën personale dhe për votën kuadrë subjektit. Vota personale tërhiqet përvarsisht prej subjektit. Nëse Vjosa Osmani si votë personale, po besoj nga këtu saj pat 200.000, nëse... Vota personale dhe një regjia, lutëm të zonis Osmani? Se është në kodër, po, se duhet me talu. Po, por vetëm se... Vetëm si analizë, po, jo si rast konkret. Nëse është për shembull 176.000, tash kjo krejt votë personale nuk është. Është edhe votë partijës. Pa edhe ta bëjmë që është 76.000. Nëse ajo i ka 76.000 që i tërjek në vetëvendosje, plus votat e vetëvendosjes, dhe me thonë se tash do t'jetë e para në listë, masi u heqë i pari është, ose pasi njerëzit votojnë 5 vota, çdo kush që e voton Albini, nani që është në listë, e voton edhe Vjosën. Në dhe thonë, kumulativisht rritën, nuk mundet më konë përqindja shumë e vogël prej partisë. Nëse partia i merë 300.000, edhe Vjosa do t'i merë spoku 280.000. Por, vetëm për ta, më si e përmendim, vetëm për ta, për absolutisht, pajtuam me këtë pjesë, por vetëm se do të kemi edhe një segment tjetër parasysh. Apo me... Ajo pjesa që do të posë në parasysh është se unë personalisht e këm po për të madhe Vjosës që nuk ka dole vetme. Gjithë mund të e posë parasysh faktin sa e ka... Unë menej që ka posë një përkraje përpëdore. Për, ku e shkurt? E përmendë, zotë i zekën, ka pasë përvoj në zjetë. Ku e shkurt, fillimisht? Pa mundësia për të shtrirë shpejt në rritin e përkrasve, krimin e degve, në ndegve. Këtu, mësë edhe diqka, mësë të arrujmë se në Kosovë nuk është fort e rëndësishme sa vota ki, po kushti në mërën atu. Edhe të e pasë parasysh që nuk ka rrita të bëj shpejt shtrirën e nësaj në teren, edhe duke pasë parasysh se si e vetme do të kishtë të mundur as kandidimin për president, për bindje di me flasë, pra në një kombinatorik plus minus ku do të ishte Vjosa, si do që tjetë në shta ka bërmi që është në etë. Vecë për zëtën të ajre një pytja, po me ndëni që ka me qenë ma e votum janë vetëvendosje, mas Albinit me kushtin që të Albinit s'ka më nëmru. Duhej masi po shkonë si presidente. Do me tonë, nuk ka logik me ndodhë si që ndodhe Partisë Social-Demokratike të Aliancë. Sepse kjo po shkonë si presidente e koalicionit. As po me nëmi që s'ka mu mirë prit prej... Vetëm për spjap, është pojopi spjegimin... Po, vetëm pak ma erë të thëtë se varët se kushtë në mëra... Pojopi spjegimin profesionale dhe parimor. A mund të ndodhë, nëse ka loj mbrenda, mund të ndodhë që më smerë, por nëse kjo merë ma pak... Normal që ka loj mbrenda në gjdo parti politike, s'ka nese... Pas gjedheve të fundit me kryetarën në KCZ-s, kur kam bisedu ka thënë që një numëri malë deputete shë janë deputet komisionerës, jo qytetarëve. Nuk ka në parti parimin, në parti politike të Kosovë. Nëse presidentja është, presidentja, se tash po shkonë si presidente, është e 5-6 në listë, nuk ka shumë dignitet për presidentë. Po maspore pa dignitet, nominimi i saj për presidente është i qëllimshëm për ta djegë politikisht. Kjo do t'y deputete, për presidente nuk do t'bëhet. Pse? Sepse Albin Kurti duke e nominuar këtë si presidente, ka mbyllë çdo urë të bashkëpunimit, çdo derë me partitë e tjera, për t'i bën votat e nevojshme me kriju korumin brenda sallës edhe me votu Vjosa Osmanin si presidente. Prandaj ka gjosa shumë, e dyta kanë rrjedh disa informacione që ka përplasje brenda për brenda elektoratit, dhe më varet në atë peshën e famshme, se me kënd do tjetë në peshë Vjosa Osmani, që se do jetë me Albin Kurtin, pajtoj me teorin tone, në që se nuk ashtë, vjedhjet më të mëdhaja të votave në Kosovë ndodhin brenda partive politike. Shkoj me Partinë Demokratike të Kosovës, deklaratën e Zotit Enver Hoxhaj, që është pretendent për kryeministër. Po çka jam bindë këto ditë dhe çka po bindë këto ditë, ku do që jam Kosovë, ma heret isha në Gjakovë. E tash jam Drahovec, e dje kam qenë në Skënderaj, në Vushtrije, në Mitrovicë, për shkak të Kadriut, për shkak të Hashimit, për shkak të liderve të UÇK-s, për shkak të liderve të PDK-s, i madhe i vogël është bashku me pa fitore të ose më të madhe. Ishte pra theksi që kemi përzgjedhur për sonte i Zotit Enver Hoxhaj me fotografitë e Zotit Thaçi dhe Zotit Veseli në fanelin e tij dhe Thaçi edhe për hatër të tyre,
kërkohet një mobilizim shtesë që ata të dalin fitues. Si po e sheh PDK-n, zoti Zeka? Unë personalisht po e shoh një retorik shumë e thatë, pa kur farë do me thonje, dhe një thirrje identike si kurse e disa liderve të Lidhjes Demokratike të Kosovës bashkë me ta edhe e Vjosa Osmanit, duke u thirrë në figurën e Rugoves. Shqiptarët, qytetarët e Republikës të Kosovës, dojnë reforma, dojnë ndryshime. Ai që prezenton një program të ndryshimit, fiton vota. Nuk mendoj që Partia Demokratike ka dëshmu në këtë ditë që ne po flasmi, që është për reforma. Pse? Se përpilimi listës, po të shikosh 10-shën e parë në listën e Partisë Demokratike, do më thonë me gjithçka i vje era të vjetrës. Do më thonë, kur gjatë nuk ka reforma. Mi bozën e kësaj, unë mendoj që këta në këtë retorik të cilën po e përdorë Enver Hoxhaj, do të humbin votat e elektorati. Shohim si ka qenë PDK nga 2010 e këtej, pasaj analizojmë edhe këtë deklaratë. 2010, 224.339 vota. 2014, një rënje lehtë, 222.000. 2017, 245.000, numri më i madh i votave që kanë pasur, por 2017 kanë qenë bashkë, koalicioni PAN, nëse nuk gaboj, dhe 2019, 178.637 vota. Këto janë në 4 pas gjetë të fundit, votat e Partisë Demokratike të Kosovës. Çfarë thot kjo dhe ku mund tjetë PDK-ja tash? Unë, ato që e thashë në fillim, punën e sloganeve. Unë e kom shumë respekt për zotrin Enver Hoxhaj, edhe në listën e PDK-s, s'po ku 10 njerëz, jënë cilë ti kisha votu si kur ta votoj PDK-n, që i konsiderin njerëz ndershëm edhe punëtor, me shkuarjen e liderve të PDK-s në Hagë, PDK-ja është dëmtu shumë, nëse ju për asë një arsye, për arsye se imazhi i ka ndryshu me ekipin e zotrit Hoxhaj, o kriju një frym ma shumë cool e Partisë Demokratike, dhe ka një lloj distancimi, jo të menduar, jo të planifikuar prej UÇK-s. Ndoshta është edhe ajo arsyeja pse ai e mbante në majic fotografitë. Slogani Rimakëmbja është thuse, është Freudian slip. Dhe më thonë, deri tash jena kena rau në goj e që tash po rrimë më këmbe mi. Ku mund të shkoj PDK me vota? PDK, po me vota nuk isha ditë sakt me ju thonë, po dikun mas shumë të 15%. Drejt, PDK, nëse analizojmë në këto 4 parë zgjedhje dhe kauzën që e ka në këte fushat? Po, e para, Partia Demokratike Kosovës, kërë i mensajnë së zgabohë, me ka rritë në vitin 2010. Atëherë, me gjasë në kujtikojtëvojë të zgjedhjet kanë qenë jo fort mirë të organizume. Pastaj në vitin 2014 është pa të krijuar ai farbloku, ndarja e nismës është shënon plasaritjen e parë. Pastaj kjo është sigurisht edhe gabimi i parë. Plasaritja e dytë është ose gabimi i dytë i madh tepër kapitale, kam thënë edhe një herë në këtë studio, është krimi i Vlanit. Fillim më falni i Panit, që ishte më vonë se sa. Dhe kjo konsideroj ka qenë gabimi më i madh dhe më i kushtueshëm i Partisë Demokratike të Kosovës, e cili më gjatë akoma është duke kushtuar. Mendoj që me zotin Veselin pa të filluar një reformë e theksume, sepse është shumë e vështirë të mbahet reformë në një parti që ka origjinën në luftë, ku njerëzit pothuajse janë barabartë, ku të gjithë pastaj e kanë edhe meritat e veta. Por çdo që të jetë, meriton respekt angazhimin që ka pasur zoti Veselin në periudhën sa ka qenë kryetar, sepse e ka ndalë rënjen e partisë, e dyta e ka mobilizuar elektoratin, e ka bërë ndryshime strukturore që konsideroj që kanë qenë të rëndësishme, prandaj shkuarja e tij në Hagë konsideroj që ka qenë një goditje e madhe për Partinë Demokratike të Kosovës, dhe tashmë kjo parti është duke provu mi amortizuar këtë goditje. Ku është Partia Demokratike e Kosovës sot? Pra, zoti Veselit, pamundësia për të shtruar... Rëllë vetëm a i filloj reformat, a i fulli kunder korupcionit, a i fulli kunder uzurpimeve, a i ishte shumë konkret, dhe une po habitem me retoriken që po e përdorin pasardësit, në vend që me ndjekë retoriken e kadri Veselit, ta po kalëzojnë prolla. Nuk flitet si në Gjakov, për shambull sot ka qenë Gjakov, vend që me full për shkatrimin e fabrikave, për papunësi, për këte, për ate,
po folë të njëtë në retorikë si me folë në drenicë. Nuk shkujnë kongë me sharkinja, shkujnë Skënderaj, po me gitarë dhe në gjakur me kupak. Po, zëtë Gjeka, këto... A je dakor të asje? Po, s'ka diskutim për këto, por a i ka vështirë, zëtë i Hoxha, i me thonë që kena shkatruar fabrikat, sepse pastaj fatura nuk shkën shumë largë, zëtë Gjeka. Jo, s'kan shkatru fabrikat, apo do t'i ndërtojmë fabrikat, do për në vendet punës. Por, isha duke thënë, zëtë Gjeka, se një nga veprimet më të mira politike që i patë bërë, zëtë Veselat, ku ishte deklarimi opozitës, sepse filloi ndryshimet nga brenda, të cilat konsideroj se kanë qenë të rëndësishme, për të kënë nuk mund të vazhdoj pa një lider të fuqishëm që ka një besueshmëri brenda partisë, që konsideroj që zoti Hoxhaj nuk e ka, edhe ta bëjnë ndryshimet e theksuara në parti që do të mund të ndikojnë edhe në elektorat. Prandaj çka kanë provu partitë politike, të cilat nuk kanë arritur ta bëjnë të ndryshim, është që ta gjejnë një kauz mbi partijake kushtimisht, pra atë të ushtrisë lindore të Kosovës, e cila nuk duhet të jetë kauz partijake. Ajo është vlerë e pasinueshme e kombit shqiptar, por që a di pse ndodh kjo? Kjo ndodh për një arsye, sepse ata nuk kanë se si të dolën para qytetarëve. Vetëm para 2 vjetëve kena pas zgjedhje. Kena pas një vit pandemik dhe nuk kena pas asnjë hap tutje në zhvillim, ajo se çfarë thotë edhe zonja Gjeralina. Ku mund të jetë në këtë grafikon? Nëse shohim këto, nëse shohim grafikonin, nëse shohim shumën e sondazheve të zëridanishme, konsideroj që ka një gardh të theksuar në mes të Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike për vendin e dytë. Dhe ndoshta PDK për shkak të strukturës së saj mirë të organizuar do të dalë dyta dhe jo më shumë se sa ndoshta një më së shumti 147.000 deri në 151 vota. Sulej Tahiri, PDK. Po PDK-ja ishte në koalicion dhe këtëherë do ta damton nisma sepse përlamjet mes nismës dhe PDK-s edhe për trashëgimin e UÇK-s, por dhe akuzat kundër akuzat janë ma tashpëra se sa që ishin ma herët. Ma tashpëra se sa kur u kriju partia. Edhe nëse nisma e kalon pragun, PDK është partia tretë. Dhe thonë, kjo dihet, sepse është një shtrat i votave. Është një shtrat i votave. Nëse nuk e kalon pragun, nuk e dija do t'jetë dyta apo treta, sepse votat e të parit, për shemë nëse i merë 4 deputet, 3 deputet i shkojnë partijës parë. E partijës dytë nuk i shkojnë, dhe me thonë, hupë për shkak që nuk është bashkë me nismën. Enver Hoxhaj, për mendimin tim, nuk e ka gjetë shtratin e PDK-s për me i promovu ndryshimet duke rujt traditën ose tradicionalen. Është hynë në konflikt për trashëgimin e UÇK-s pa nevoj, dhe me thonë nuk e ka gjetë për bashkësin, nuk e ka gjetë për bashkin, po ajo është trashëgimi i partijës, ajo mund me shku me njerëzit që jënë krati, njerëzit që jënë të UÇK-s edhe që jënë të dëshmum, sepse PDK-ja gjithmonë do të ketë trashëgimin e UÇK-s. Nuk mund të krijohet një parti as liberal-demokratike, as konservatore, kjo do tjetë kështu deri sa të egziston. Mirë, bazë të sa analizët që po e bëni, ku është PDK-n me numra, tash? Jo, kjo është e dyta ose e treta, më varësisht prej kësaj. Une nuk i shofë shumë rëmje LDK-n edhe PDK-n përshkak tradicionales. Në me tonë, vare së do tjetë dalja edhe përqindja dales. Nëse dalja është ma e madhe, nëse kalujmë 60%, rritët vota për vetëvendosin se është votë për ndryshim. Dhe ani që numra absolut mund t'i runë, këta numra përqindja bjen. Në me tonë, në këtë bazë është përqindja këtyne. Këta mund t'jenë t'knoqën e 200.000 vota, ama përqindja bjen në krasim me daljen e përgjithme dhe me votat e diasporës. 200.000 votat e diasporës, votat e diasporës logaritëm, prapë që në shumica për vetëvendosjen. Unë për jam ma interesum, do shta ata cilët na për cilën janë ma të interesum me dëgjuhe ma shumë rrët retorikës që po e përdurin partit politike, se në fundit shifrat janë shumë kalimtare në televizion. Për shambull, golfet e partiz demokratike që unë mendoj do të zvoglojnë votën, do të zvoglojnë votën janë këtu. E para sulmi që ja kanë bo radio-televizionet Dugagjini edhe e Kremlukës, është sulm barbar i pa shambull, do me thonë sulm te për bizarë,
që në kryetor partijës se kadrë veseli nuk do të lejon të kurën e kurën. Se më së klasë, pra shëmëtoqen që ka qenë me kingushtme e kremluke. Një, dyta, me ero veti, së lëmë shë veti, ashtë lufta që e kanë hopë me nismen. Më thonë, nuk ashtë kur fa rëzikut, kjo ashtë se kur më rukë e lefondi me lepurin. Këta e më rukë me lepurin, do më thonë, e lefondin e kanë vetëvendusin. Dhe e fundit, po përdorin të njëjtën në retorik dhe nuk kanë, si me të thonë, një linjë të mendimit politik, të paktën kryesia e Partisë Demokratike të Kosovës. Ta zonë, Gjavit Aliti shifet shumë ma liberal, Ekira Mezkelmendin i cili po e paraqet shumë mirë programin ekonomik dhe po fol për ekonomi, dhe këta nuk e godosin Abdullah Hoten, kryeministrin, i cili tha që kush pagun tatimin e borqit bazë, deri në mujnë e gjasht, ne do t'ja folim borqit në dëshkimet kamotat. Kjo është vetëm për fushat elektorale, dhe këta nuk po e godosin kundërshtarin, këta po e godosin vetën. A moj veqe për diasporën, veqe në diçka me tregu. Unë e kom pas përvoj, kom punu me diasporën, është shumë katë qysh partit për DK-ja, LDK-ja, dhe më thonë qeverisjet e kalume, i kanë dhonë shumë pak rëndësi si diasporës, është shumë e dhimbshme. Jënë talë. Thjesht kanë bo hajgare me ta. Dhe tash diaspora një onë është e manipulume për hesap temin se as premtimet e Albinit nuk janë matë mdoja për diasporën, as mundët me ju ndimu ma shumë, për një mënyrë diaspora për dënë me i damtu, me au këthy borgjin partive të kalume për mënyrën që shë ata i kanë trajtu, dhe kom shumë problem kur personajët caktume paraqiten se udhëhecës se degve diasporës për filan partijen një shtetë atjerë në Evropë, e në fund të fundit, në zgjedhjet e 2017, ke diaspora i ka prut 2000 vota në Kosovë. Kur nuk i kanë organizuat popull, a i popull është i donën mazdore, edhe është sen shumë i dhimshëm, se jënë njerës shumë ndërshëm dhe shumë punëtor, që të shteti jonë, kur nuk i ka trajtu me dinjetet. Shkojmë me Levizjen vetëvendosje, sepse po na ikët kohë. Levizja vetëvendosje, deklaratat e zotit Kurti dhe zonës Osmani, pastaj edhe grafikoni e tyre. Shikueshmërinë më të madhe kemi në ora 1. Njerëzit janë të papunë, na shikojnë deri me. Se kësaj do të marshojmë bash drejt 14 Kurtit, që nuk është një pal zgjedhje të zakonshme me të cilat jera mësu, por referendum gjithë popullor kur shumica popullore bëhet shumicë parlamentare. 6 deputete për 5. Dhe mos u ndalni deri me 14 Shkurt, mos mbetet asnjë qytetar pa votu për ndryshim. Asnjë qytetar mos mbetet pa votu për ndryshimin e mandatit. Mos mbetet pa mos Osmani, dhe zoti Kurti thot 61 deputete për 5, zoti Tahiri e pash një video që ka qarkulluar juja që i kishit thënë me moti që mund të jetë vështirë kjo, por në situatën që jemi në bazë të asaj dhe qëfar po shijet me sy dhe sondajëve që po dalin, vetëvendosja duket lartë. Po, analizat që banë racionale, nuk parashef, unë si kam banë, nuk parashef një ramje shumë të madhe të PDK-s dhe LDK-s edhe numra absolut. Dhe duke rujt përqindja nëse ruhet përqindja daljes. Por nëse ne kemi një dalje matë madhe tash, nëse kemi, e kemi pas gjithmonë 47%, 44% aty, nëse kemi 60%, dhe me thonë, dalja jënë të nëzitun jo militante fjetën të LDK-s ose të PDK-s, ose të nismës, por jënë të vetëvendosis. Oshë një retorik që e thotë kuptu shumë edhe mirë, që shumica popullore, dhe me thonë, bazë shumicë parlamentare, në kuptimin, që është paragjykuese që janë vjedh votat e poplit, ose s'po i lihet mundësia me votu poplit, dhe që tash, demokracia drejt për drejt, do t'jem parlament, do t'jem shumic, edhe thët asgjë më pak se sa 61 vota me kriju qeverinë vetë. Do me thonë, Albin Kurti edhe vetëvendosja ka shpallë luftë gjitha partive ekzistuese, me të drejt në konceptin e tyre, sepse i konsiderojnë pjeset keqës edhe i konsiderojnë që janë pjeset vjetrës që duhet me u ndëru një loj revolucioni që këpjo i thetë referendum. Do me thonë se zgjedhet asnjëherë nuk janë referendum, por në retorikën e ti, në diskursin e ti e përdorë si të tilë. Tash, grafiken, regjia, lutem. 51%, unë kam thonë, duhet ketë
trondjet më në këtë shoqëni, spori, përveç votuesve të ri që kanë bindjen e re dhe që duhet mi respektu, votuesve të vjetër, nëse e ndrojnë një parti, kanë votu deri tash për parti tjera, tash vendosin, për vetëvendosjen, duhet me hulumtu pse po ndodhë kjo te ata që kanë qenë pjesë e partive. Zoti Zeka? Deri tash. A e bojnë pse dojnë mu lidhë me të fortin, sepse analizat për japin që janë të fortin, apo e bojnë se në zhgënjime, ose e bojnë pse nuk presin diçka më prej aty në ku kanë qenë. Nga 88.000 rreth 9.000, jemi në 221.000 e pak vota në 2019, tash dhe të ndosje pretendon të ketë mbi 60 deputet. Tani, duke qenë unë analist, kështu edhe që kur njëtën time, si kam thonë, diku i votam, edhe duke full në bazë të fakteve historike, du të them që historikisht 2000 vjet kombi shqiptar ka qenë gjithmonë me të fortin. Kemi qenë me perandorinë osmane, jemi të vetëm ata në vendin nga dishullin balkanik që kena në rufejn për Nisahan Pasul, për një titull që na ka dhënë perandoria osmane. Kalojmë të shoku Tito. Vetëm Macedon dhe Shqiptar të kanë dosh titën, as Sloven se kanë dosh, as Krat nuk e kanë dosh, na e kena dosh, na jemi bot gjithmonë me të fortin. Kështu që tash janë fryma Albinit, edhe fryma Albinit tash ortek politik, dhe i vetëmi njëri që duhet me u frigu në ketë ortek politik, është Albin Kurti. Se? Sepse ka me nëzon për thune. Unë e shoh aqë problemet më dhoja që ka Kosova, probleme pëthuise të pasgjithshme, e që bashkësia ndërkombëtare do ta vejë në penalti Albin Kurtin vetëm për dialogun dhe për gjykatën speciale. Këtë ortekun politik, në qofë se zbërthejmë përqindje dhe numra, ku delë si pas jush? Unë dalë të 25 deputet. 25 deputet? 25 deputet, do më falë, 25%. 25%? 25%. 50 deputet. Ashtu do t'i bije. Po, aty dalë, por unë po themë, janë dy sfida të pakalueshme për Albin Kurtin, e thash në fillim të programit, kam informacione, kam bërë sonte një shkrim analizë, kam informacione prej një ndërkombëtari, cila ka qenë biseda në mes presidentit Macron dhe presidentit Vučić. Flasim për këtë pas pak. Po, okay. Vetëm ti analizojmë njerë subjektet dhe që vëshdrejt, po e shohim vetë vendosin, e dëgjuam edhe qëfar tha e Zoti Kurti dhe Zonja Osmani, e dëgjuam edhe qëfar tha Zoti Zeka. Po, duhet të ndalim fillim me Zoti Zeka. Në para nuk mene që është një krasimi durë, situatat e okupimit, situatat e në të cilën ka kalu kombi jonë në përperiuda historike, me këtë të tanishme, fatmirësisht që nuk është kësisoj. Fortit të banë. Më falë, kjo ka thonë për që lirojmë Kosovër, nuk është pika une. E kuptova, na kjo mund tjetë të pjesë të retorike, Zoti Zeka, por nuk mene që është shambulli më i mirë. Po nuk mund tjetë shambulli më i mirë. A ka thonë për që lirojmë shtetin e Kosovës? Po, kjo lidhet me atë që ka përmendë edhe shtetin e Kopër, edhe shteti Kopër nuk mund të bëhet pa shkopje për kacisht pas qërim. Po nuk jam për të bërë, nuk jam unë, nga natyra jam liberal dhe nuk i përkas këti diskursi, por se shambulli nuk ishte më i mirë, këto mënej që këtë nuk pajtomi. Qka shojmë nga kjo grafikon? Vrejt se Levizja vetëvendosje nuk i ka problem rritjen për 100.000 vota për një polë zedhje. Pra, nëse në 2014 edhe në 2017 për një polë zgjedhje ka pas 100.000 vota rritje. Fiks, ashtu do të bëjmë. Ideja që 100.000 vota që nuk e ka problem për rritje. Prej 14-s deri në 19-ën, pi deri për 5 vjet. Jo, e kam fjalën nga 2017. Pra 2014, 2017 ka 200.000 tani ka diçka më vota më shumë. Dhe këtu janë. Po e kam fjalën një polë zgjedhje. E kam fjalën një polë zgjedhje. Në 2. Po, pra, në 2. Lëvizja vetëvendosje për bindjen time do të ketë edhe një rritje të tillë të madhe. Shkaktarët pilojnë për një momentin anash, të cilat sigurisht se janë një mal i madh, pak nësi të njërë anon. Rritje të madhe edhe një 100.000 plus? Unë mene që ma shumë së sakaq për bindjen time. Edhe ma shumë se 100.000. Por kjo varet nga jo që fare tha edhe ma herët e Zoti Ramushim, varet nga numri i dalësve në zgjedhje. Është gjithdo kalkulim, zdo sondaj, zdo parashikim, zdo variabel, numerik duhet të ketë parasysh edhe numrin e dalësve në zgjedhje. Por, për mendimin tim, e para Lëvizja vetëvendosje do të ketë një rritje të madhe, zdo rritje madhe duhet të kontrolluat, pajtuar me Zoti Zeka. Për shfakon se zdo rritje madhe e pa kontrollune është shumë e rrezikshme. Por, e para, kjo rritje është shprehje e vullnetit qytetarëve. Në dy. Situata me pandemin, gjendja e vështirë ekonomike, keqeverisja, qëndrimi gjatë në pushtet, për çka partitë politike, për fat të keq, duke kanë kuptuar se opozita është shpërtim për ta, dhe në të njëjtin kohë është edhe pamundësi që kundështari ta fitojë të tërën, bani që me pru lëvizjen vetëvendosje deri në këtë gjendje.
E kemi përbindjen time është kësaj. Pra, edhe struktura kandidatëve ndikon se tash vetëndosin. Edhe më nëse në struktura e votuesve, po ai kjo do të ndy në dy shumë kampion. Edhe janë dy elemente. Unë dy elemente i vrej këtu. E para është se kemi numrin e të rinjve, të cilët nuk e gjejnë veten e kauzave të partive të tjera. Pra, kemi qytetarë që kanë 18, 19, çfarë kauza kanë? Jo, e kanë fjalën. Çato që i kanë, nuk i gjejnë vitën, fillimisht në një. Kauza, më fal, 18-27 vjet skiti kauzë. Jo, jo, lidhen ata sepse ata kanë me jetu këtu. Ata duin kujdes shëndetësor, duin punë, duin shkollim, dhe këto e përmenda. Në një, në dy. E para lëvizjeve të vendosje me gjasë ka marrë një mësim gazetet e kaluara, është bërë një parti ekskluzive. Kështu ka vepruar diku në 2000, nëse nuk gabon, në 2007 në Partia Demokratike e Kosovës, kur ka pas një hapje të madhe ndaj publicistëve, po, analistëve, gazetarëve. Dhe të gjitha këtu, konsiderohen pa kthyer në besim. Tash, lëvizja vetëvendosje ka ndoshta ka sigurisht i ka bërë kalkulimet e veta, përveç Vjosës që ka bërë një partneritet politik me të, ka bërë një hapje edhe ndaj strukturave të veçanta të cilat përbindjen time do të kapitalizohet me votë. Pra, unë e shoh lëvizjen vetëvendosje nëse i kërkohet një numër, e shoh lëvizjen vetëvendosje jo më pak se në 53 deri në 55% të zgjedhjes. 55%. 55% të përbindjen time mund të jem gabim, zgjedhjet janë për ta dëshmuar, por përbindjen time lëvizja vetëvendosje nuk do të jetë më pak se sa 53% të votuesve. 53%? Unë prapë them i besoj shumë Gani Bobit. Duke marë parasysh që popullion vëtën me inercian dhe vëtën me inat, dhe vëtën gjëpon të fortin, shumë kom prirje me besu që me diaspor kam e fitu 61% dhe shumë po gëzona. Se për momentin, kjo është sani maj mirë që mundot me ndoshtë. 61 deputet. Kjo është sani maj... Në fakt, Gani Bobi ka thonë 61%? Jo, 51% po 60 deputet. 58 ka thonë Gani Bobi. 51% pa diaspor. Pa diaspor. Me diaspor 61%. Jo, jo, s'mund, 10% duke mund të bëjt diferencë në diaspor. 58 ka thonë mirë. Kryesorja, nëse vetë vendosja, arin... Gjeralina ka thonë pa diasporën, 58 deputet. Diaspora sigurisht e asiguron 5 deputet. Minimum. Nëse... Votojnë, ajo ka thonë, nëse votojnë 20.000 vetë, e kalon 61. Do me thonë, vetë vendosja arinë me bo qeverisin vetë, s'ka më ankesa, jo më aboni agimi, jo më aboni isa, letë e bënë qeverisin, Kosova ka dirtë shumë frutha, e dirtë me dhe këtë frutë, ta shohim, gjdo ndrimi qeverive, është ushqim shumë i mirë për demokracinë, dhe kjo Kosovës nuk mundët mi bokeqë, A veç përdu mu këthyë dhe të zgjedhjet kër ka fitu Hashim Thaqi, s'ka qenë Hashim Thaqi shumë i meqëm, a i ka qenë qaq i meqëm që ka punësu njerës shumë të meqëm. Në zgjedhjet e 2010-ës, Hashim Thaqi fushatën ja ka dizajnu Artur Finkelstein, një Audi cili ka dizajnu fushatat për president Reagan, president tjertë Amerikan, dhe ka ushtru jo vetëm Hashim Thaqin, po krejt ekipin e ti, qysh mu paraqi, qysh me folje dhe bile qysh me bo me dur. Ato e fekte pjarës. Që ato e mungesat... Ka pas shumë punë atë kohë se transformimin të vërtetë të zotës loqet ka qenë i vreshën atë periud. Që ato e mungesat e krejt partive tjera në qëtë kohë, cilat nuk e në hapë me kohën, fushatat mo nuk bohën me fletushka që që në botë dëritash, për e kom veç edhe një lutje krejt partive politike. Dëshmojë nani që pedoni këtë popull, 3 cent të bën një maskë, kur ti mbledh 10.000 veta, shkepja unë i ka një maskë me logo t'juj, apo dhe le dijen që janë t'juj, për kujdesu një përshëndetin e tyne, ata po vinë, po ju vinë masë për mirëqenjen e juj. Mirë, shkojmë me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, deklaratën e zotit Ramush Haradinaj, pastaj edhe me grafikonin për ta analizu. Në kohëna krizash, e kohëra shvidash, nevojitet qëndrëshmëri. Nevojitet, po them ma shumë edhe vizion, që me i kalu pëngeshat që ja vendosin vendit. Unë ofrohem para jush, që do mos para juve në Mitrovic, që e di që i kuptoni shvidat e Kosovë, që i ndjeni e i bashketoni i zotit, ofrohem para jush për besimin e juj, që ti kalujem edhe shvidat që na kanë betë zbashku.
Diskurs i Zotit Haradinaj duket në atë që e ka shpall kandidaturën për president vendit. Kështu po flet dhe edhe dje edhe parafushat edhe sot këtë ka Zotit Zeka, Zotit Ramush Haradinaj. Eshin ju të mundshme e potencialisht që ajë tjetë president i vendit dhe si eshin i me mënurin e vota. Regjia në shfaqet dhe grafikoni një lutëm. Kjo pra është 2010-ën 77.130 vota, 2014-ën një rënje 69.793, 2017 PAN që janë bashkë, 2019 kjo është si subjekt kulmi i numrit vota, 96.832 vota. Këtu ka qenë edhe PSD-a, mos harrojmë. Po, unë për vetën time mendoj që Ramush Haradinaj ka bën një vetë sakrificë politike me shpalljen e kandidaturës ti për president Kosovës, dhe kjo më duket se është bën shpesher në mënyrë të vetëdijshme si pas konceptit ti politik për me e damtu veten, por për me i ofru diçka të mirë Kosovës. Haradinaj njëhet që atë që e beson edhe e thotë, në fjalimin e ti po fletë që Kosovës do t'i vinë ditë të vështira. Dhe këto ditë të vështira, si pas Haradinaj, t'janë pikrish për shkak të dialogut dhe të gjykatës speciale. Kjo, kush e deshifron fjalimin e ti, e ka do thotë këte, aji e ka hudhë tërsisht me një anë problemin e brendshëm të Kosovës, pa punësin, pandemin, spitalet, shkollat, qerdhet e tjera e tjera, kjo është e mirë për Kosovën, e mirë për, do më thonë, Kosovën, por sa i përket partis, unë nuk mendoj që kjo retorik do t'jep ngritje aliancës për armërin e Kosovës. Kështu që unë besoj... Nëse nuk jep ngritje, si që po thonë ju, si mund të jetë me këta numra, po e zëm 850.000 votus. Sepse duhet njeriu si politikan me mësu shumë prej kundërshtarit politik. Në çfarë forme është rrit Albin Kurti, kur e thanë kolegë që e 100.000 vota në çdo zgjedhje i ka rrit vetëvendosja, këtu do duhet i bën një analizë me u kriju një shtab i posaçëm brenda partisë dhe me bën analizë retorikës të Albin Kurtit, çdo lëvizje të tij, çdo fjalime, çdo fjale, sepse në qoftë se i dhezë atij, pse nuk po më dhezë mua. Dhe mbi bozën e kësoj unë shumë frigohem që maksimumi do jetë me 2% rritje Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Në përqindje nuk po flas, por unë mendoj që do të ketë ndoshta 10 deputet. 10 deputet i bie që të jenë më pak se në zgjedhjet e kaluara, zoti Zeka. 8%. Ti bie që do të ketë më pak se në zgjedhjet e kaluara ka pasur më shumë. Soi ka pasur 12, ka pasur 13. Atëre në çoftë se AK-ja, në çoftë se AK-ja arrin me i rujt votat e kalume dhe me i fut në parlament 12 deputet, ka me qenë fitore e jashtë. 20 plus synimi ti është. 20 plus synimi ti është. Tani, dëgjon, na jemi këtu për të analizu, dhe Enver Hoxha po thot jemi partia e parë, dhe Isa Mustafa po thot jemi e para, e dyta, e treta. Na, neve, nuk na lejohet me përdorët njëjtën në retorikë që përdorin liderët politikë. E ajo që më pëlqej të kë... e ndëruara Gjeraldina, që e tha, unë jam partizan me shpirt, që me fitu 70 deputet vetë vendosja, që populli me pos një tabel qitëse, si për mirë, si për keq. Lugë nga kanë bo këta, prej 2008-ës, na nuk e na ditë vlo, kanë me pos i fajturë. Shikonë në Shqiprinë, në që se ndëshkohet Edi Rama, kësoj radhe në zgjedhje, do të ndëshkohet sepse ai e përdorit njëtën në retorikë si Albin Kurti. Tham, jep në 71 deputet, ndoshim ja u fundos Shqiprin. Jo, nuk tha ashtu, po Dret, e ka fundos këtë Alianca. Zotja Radinaj, kandidat për president, këtë e kemi grafikonin e përqindjes votave, të fituar numrit votave, jo përqindjes, sepse kemi me numër votash sa ka marrë.
E para prapë në pajtu me Zoti Zekin edhe si rallë herë me pas ka shumë më spajtime, po sigurir se kjo është në atë se unë nuk mendoj që është gjithë kjo rritje vetëvendosës shkoku i retorikës së Zoti Kurtit. Nuk mendoj që është shkoku i retorikës së Zoti Kurtit, nuk mendoj. Zoti Kurti është që ka një diapazon të fjalëve të shprehive. Po e përdorë rritet prej gabimeve të kaluara. Ashtu pajtohemi. Ja, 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 ja. Super. Ja, unë thash me studiu retorikën e tij. Pro, a gabime se këtyne ka vot në dështime. Ndër të tjera, një konsideraj që nuk është... Apo rritet në bazë zë rezultateve? Jo, drejt, lutem. Jo, së është problem, vetëm se e para... Jo, vesh me më citu korrekt. Jo, nuk, vesh, une, mendeva, isha shumë korrekt. E para, rritjat e partive politike nuk janë vetëm përshkak të retorikës, edhe nëse janë vetëm përshkak të retorikës, do tjetë boshe, nuk të duhet një rritje t'il, e thëmë, pa asnjë problem. Pra rritja do të përfaqësoj vullnetin e qytetarëve dhe në të njëjtën kohë edhe pritshmërinë të qytetarëve. Ne fituren e një partie, një koalicioni qeveritar, nuk duhet të shohim si mundësi për të ndëshku ata. Siç nuk kemi pasur ata përpara. Kosova çka pajtuam me gjithë parafalësitës se ka nevojë për me pas një stabilitet institucional. E para pajtuam të gjithë besoj. Pse? A e shihni pra sa shpesh kena pas zgjedhje dhe mbi të gjitha zgjedhjet kanë ardhur jo për shkakun e ndonjë arsye objektive të qëndrueshme, po kryesisht për shkak të paqëndrueshmërisë së brendshme e së interesave të tyre të ngushta, por edhe për shkak të temave të ndjeshme si dialogu, si gjykata speciale, si të tjera, të cilat ose si demarkacioni kufirit, që nuk kupton se këta nuk mund ta kapërcejnë vetveten dhe nuk mund t'i kapërcejnë interesat e partive të tyre. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës nuk paraqet ai paraqitje në këtë mes. Ajo ka pas kryeministrin e vendit, në një qeveri që mbahet mend si qeveria me një numër tepër të madh të ministrave, zemës ministrave, edhe zoti Aradinaj sigurisht që e ka një faktur të fajt për këtë pjesë. Në ndër. Zoti Aradinaj dhe partia ti konsideroj që duhet të ndohemi në dy pjesë. Pjesa që flet për përkrojen që ka në komuna, ku Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka një përkroje të konsoliduar në një numër të madh komunash, sepse u dhënë në 7 komuna, që nuk kupton se duhet të respektohet si një subjekt politik. Në ndër. Por Alianca për Ardhmërinë e Kosovës konsideroj se nuk po arrin që këtë përkroje që ka në teren ta maksimizoj edhe në për nivelin qendror. Ku mund të jetë gabimi? Ndoshta te listat, ndoshta te një fushot më e mirë, ndoshta te një hapje më e madhe partisë, ndoshta edhe në faktorë të tjerë. Jo, komunat janë të vogla, kanë pak votues, edhe këtë faktor merren. Po sigurisht, po pavarësisht kësaj, janë 7 komuna, e kuptoj, janë 7 komuna, sepse janë edhe investime, është edhe e kanë fjalën si modeli qeverisje, si model po. Po ti mund të jesh një komunë e vogël, po ti mund të më pasni me model qeverisje shumë mirë. E ke kryeqytetin me 200.000 banorë, po ke një model të qeverisje. Po pa pse s'po zgjanu. E kuptoj, po e kanë fjalën si model të qeverisje. Si shembull si do të më ndjek edhe për nivel qendror. Nëni, pra që këto janë pikat e cilat. Ku është Alianca për Ardhmërinë e Kosovës? Mendoj që kandidatura e shfaqur me kaq përpjekje e zoti Aradinaj për president të vendit, ndoshta mund të jetë edhe për interesa kombëtare. Këto nuk e vendosin e diskutojnë. Por vlerësoj se do ta godet keq Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës për sa i përket përkrojes së përkrasve të saj në këtë zgjedhje. Prandaj, nëse është për interesat e mirë, e kanë po sakrifikuar. Jo, por mundësit janë të vogla, zoti. Po tash. Prandaj do të më pothuaj edhe kaq sikur ku jemi, ku cilat janë mundësit reale, sepse nëse ishe partitë të tjera, ju e thatë përmendet një fakt, nuk do të ketë zbritje kjo, nuk do të ketë zbritje kjo, pra më do të LDK. Nuk do të ketë rikje vetëvendosja atë ku mbetet. E ku do të mbetet ajo kjo, pra na nuk mund të shpikim numrat të tjerë. Po analizohet çka tha Ganiburi apo? Po e citi keq. Unë nuk mendoj që është aty. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës konsideroj që po. Konsideroj që Alianca për Ardhmërinë e Kosovës nuk do të mund të bjen në 7%, nuk mund të bjen. Dhe nëse shohim në numër, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës konsideroj, nëse kërkoni edhe kështu, to të ke fundit to janë vetëm parashikime. Nuk e shoh Alianca për Ardhmërinë e Kosovës më shumë se sa 70.000 vota për bindjen time. Pra jo më shumë se sa 70.000 vota dhe konsideroj se në raport me zgjedhjet e kaluara do të ketë edhe një zbritje bazuar në shumën e sondazheve të drejtanishme. Zoti Tahiri, Aleancën me zotin Aradinaj kandidat për president dhe me këtë grafikon nga 2010 deri më tash. Të numrat, nëse jetë në 70.000 është problem me kalu pragun, atëherë jetë 5.5 duke marrë parasysh 128 llogaritjen tjetër. Për shembull që bëhet, sepse atëherë zbritet përqindja kur të llogaritet 100, na këtu po bëjmë në 100, atëherë bëhet në 120.
Ramush Haradinaj ka dal për president, ato që ta dhe Milja Imi, sepse po shet ditë fështira për Kosovën, dhe përveç asaj që e pam në aktu, e kemi përcjellë dhe gjatë ditës, a i tha që kure krasum në Vjosa Osmanin, po Vjosa është ma intelektuale, ma edishme në kuptimin, por nuk është ta që fort son që mundet me ishty proceset që i paracitën Kosovës në këtë rast. Dhe a i po e merë si një flim, a është e vërtet, a s'është e vërtet, ne nuk jemi këtu me analizu motivin, ne jemi sepse nuk dim në prapasken, tas një partije. Ne e vlerësojmë ato që po thotë edhe asaj besojmë. A e këtë para ka Durajeti, në qoftë se do të dëmtoj elektorati, si që ta Durajeti, Zotë Haradina është të preferu mjakës? Si do të mund të dëmtojnë? Po, e kam i pykjo në këtu, edhe për... Po që se, nuk do të kishim zjedhe në presidentit shpejt. A me ndani se Zotë Haradina do të parasit e kandidaturën e ti për president? Nëse duke ditë se është e pa mëshme krimi institucionit, pa votimin e presidentit. A do të paracitë edhe Ramushi kandidaturën për president? Jo, është i vetmi që 3 muaj e ka paracitë. Po, duke ditë sepse duke ditë se zgjedhjet për president ose zgjedhja e presidentit do të jetë kriza e parë institucioneve ose kërkesa e parë institucioneve pas zgjedhjeve, apo jo? Jo, këtë nuk po lidhemi me motivin personal, po me këtë motivin shoqënor. Që ata po do më spiegoj. E kuptoj. Nuk po do më thonë. Po, unë po bëj pyetje Ramushin edhe jo, di që. Sigurisht jo. Po, unë po bëj pyetje. Ramushi do të po drejt. Nuk jam të thonë që 5 vjet ai po do më po president kur e kanë dal në Francë. E qëllimisht e thash që Ramush Haradinaj njët një historinë politike të Kosovës si një njëri që me vetë dëshirë është sakrifiku, se me pasuaj vendin zgjedhje kur ka qenë sondazhe 18%, kur e nalë në Francë, a i kishë një 22-3 deputet, dhe unë nuk e besoj, sepse di edhe nga afër që disa njerëz shumë të afër ti kanë thonë që je duke bërë gabim që po e shpollë kandidaturën për president. Por duke po rrezikun, cilin unë e shoh me të njëjtën dioptri që e sheh Ramushi, do jetë rrezik i madh çështja e dialogut. Sepse dëgjom, puna e parë që do e ban Merkeli, presidenti Macron dhe presidenti Biden, që Albin Kurti nuk e ka në diçka parasysh. Tash do të ketë 3 veta mbi kurrizin e vet. Trumpi i kishte ftuar marrëdhëniet me Merkelin edhe me presidentin francez. Po tash janë unik në qëndrimet në raport me Kosovën. Çka do të ndodhë? Kërkesa e parë, si pas informacioneve të mija, do jetë. O do të bani asociacionin e komunave serbe, ose do të bani demilitarizimin e ushtrisë. Shive çfarë kërkesash ka bisedu Vučići në katër sy me presidentin Macron. E tash... Ose komunën e Prilluzhjes, e cila i përfshin... Mirë, kam një pyetje për ty tash zoti Zeka edhe me këtë mohabet. Sepse para se ka qenë kryeministër zoti Haradinaj në kohën e dialogut. Dhe asnjë ditë nuk ka dialoguar me serbin zoti Haradinaj, edhe pse ka qenë bartës. Jo, jo, shpjegojmë procesin. Po, sigurisht e pe di. Se më mbroni ju, në Sarumi, apo diskutojmë këtu. Dhe pyetja jam është kjo. Zoti, unë Sarumi diçka, unë kam konsiderata të pacënueshme për secilin prej jush edhe asnjë diskutoj këto. Mirë, atëherë çe përgjigje. Asnjë diskutoj këto. Në ne, unë veç të vendosim faktet e radhës. Për bindjen time, po të mos ishte zgjedhja e presidentit, si çështja e parë institucioneve të treja pas zgjedhore, zoti Haradinaj nuk do të paraqitë kandidaturën e tij. Por mos harojmë gjë, zoti Haradinaj pati thënë se ka pasur një dakordim parim me zotin Thaçi dhe zotin Veseli për këtë çështje. Nuk e dim na këtë çështje. E ka thënë, po, na se çfarë ka thënë, atë çfarë ka thënë, na dim se dim është çështje tjetër. Në, në, po veç edhe Fatmiri ka thënë se ka pasur marrëveshje me ta. Ti kam pasur marrëveshje, ata nuk kanë këtu. Se ne pakon këtë, asnjëri prej tyre s'kish pasur asaj marrëveshje. Nënd, çështja dy që e ngrish këtu. Se po duket kontestuese kandidimi. Jo, absolutisht. E më falë, e pëse s'pe drejnë pro situatën që Albin Kurti po dënë me kryu në gërqë institucional pikrish me nominimin e Vjosës për presidentin. Jo, aja është rritje pazorit, rritje e fitës politike. A mund të përgjigjem, ta shëtë masi me i bëhoni që faktu fitje. Situata e parë, zoti Haradinaj ka paraqitë kandidaturën e ti për president, sepse edhin që institucionet e Kosovës nuk mund të themelohen pa presidentin. Që është e parë. Dhe në mënyrë automatike, zoti Haradinaj, nëse e kalon pragun dhe nëse eventualisht lëvizja vetë vendose që ka pritshmërit janë, të mos e mund krijon qeverinë vetme, pra 81 deputet për president, vendin shkon në zgjedhje. Dhe duke ditë se vendi shkon në zgjedhje, dhe zoti Haradinaj atë bëhet faktori kryesor. Unë kam një bindje që pa zoti Haradinaj nuk mund të bëhen institucionet tashme. Prandaj, shpallja kandidaturës e zoti Haradinaj për bindjen time është një kort tepër e madhe në negociatën e krijimit të koalicionit qeveritar
pas zgjedhur. Çka është përbindja time? Çështja e dytë është se zoti Radinaj. Jo, jo, ishte vetëm në kodet e diskutimit, në kodet e diskutimit. Tash po përgjigjem në pyetjet që doshta më bë. Zoti Radinaj, nëse thotë se un po kandidoj sepse paraqitet rrezik për negociatat, un i kujtoj se zoti Radinaj ka qenë kryeminist dhe asnjë negociatë nuk ka bërë me Serbinë, negociatat e ka bërë zoti Façi. Dhe tash pyetja që shtruhet është, sa është sinqert? Po nuk e kam parë në asnjë takim. Po me Mogherinin kush është taku? Për plotësin më të mollë Ramushi ta kem me Serbinë. Po ai të gjitha takimet i kanë duhet. Dhe ai thotë un kam dhënë takimin me Macronin edhe Merkelin. Po normal, bëj ka thonë ka qenë kryeminist, ai ka qenë kryeminist. Po ai ka qenë kryeminist, ta më punë mos më taku edhe me to. Jo, po për dialog. Po. Dialogun me Serbinë ka udhëhet zoti Thaçi dhe zoti Haradinaj asnjë takim me Vučićin nuk ka pas. Po sepse kushtetuta ka thonë. Nuk e kem dilemë. Sepse kushtetuta ka thonë se s'e kish bosaj. Tre, zoti Haradinaj, konsideroj që është një figurë që meriton respekt në Republikën e Kosovës për shkak të gjithë procesit, para luftës, gjatë luftës, pas luftës e deri këtu. Kjo është e panegocueshme. Nëse zoti Haradinaj, nëse deri tash një pjesë e madhe faturës së meritave të Kosovës që kanë drejtu LDK-s dhe PDK-s, padrejtisht është përjashtuar edhe Alianca, sepse kujtoj, Alianca ka marrë pjesë në të gjitha proceset. Fillimisht, në ndë, kanë diku te për shumë në proceset e më vëndshme, kur? Në kohën ku kanë duhet me Zoti Shalin si koordinator për negociata, atëherë kur Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka qenë opozit dhe ka marrë faturë për shkakun se e kanë mbështet një proces të rëndësishëm për interes kombëtar. Pra, unë mendoj se këto janë disa faktorë të cilat do ta përcaktojnë pozitën e Zotit Radinaj. Këto motivet e kandidimit tim, në rregull është. Po këto janë motivet. Po këto janë në rregull. Gjose din me lajimi ja kone motiv tjetër a mushit se për kandidohet, përveç që to që i tha dyra jetë. Vetëm ta marim me opinionit dhe Gjeradine. Ato mas pokte si pas me e po letë por... Nëse Zotja Radina është qelësi për krimin institucionet të reja... Nëse i merë 15 deputet është qelësi, këto e tha dhe ajo është në regullë si matematika në zjerë 80-in. Gjeradine në shumë një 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 është njëri shumë konstruktiv, nëse në ndonjë rast... Të mund... Po dëgjoni ndalje dhe ku për flisni dhe sa për fletë Gjeraldino. Po, nëse në ndonjë rast mundet me pas Ramje, unë e konsideroj se është për shkak listës. Në listën e ti jënë katër emra që i di për menë shkush në listë. Nuk ka punu, kom për shtypje unë sa duhet me parti, dhe fushat nuk ka aspak. E shohim Haradinaj edhe me Liza Haradinaj, po kërkon ma shumë se qaq. Zizeka, e tha Durajeti që Alianca dhe të mund të ketë një ndikim jo fort mirë në numër votash me kandidimin e zotit Haradinaj për president. Atërën po e parashoj një pyetje kështu. Në qoftë se njeriu më i besuar i elektoratit të vetë synon posin më të lartë të shtetit, a mund të ndodhë që të ketë mobilizim më të madhë logikisht, apo si mund të ndodhë që të ketë rënje? Këtë se kuptoj. Unë frigohem për të kundërtën, sepse një pjesë e elektoratit mund të shef këte si etje, shiko, Ramushi ka posë shumë këmgullësi që të bëhet kryeministër. Gjithmonë bame, deri u bëhet, okej. Tani, kjo etje e ti për posin e presidentit, unë po them, mund që të damtoj atë. Se që shdo vendosë elektorati, unë nuk e di, po tash matematikat... Ama jo partijin, po, mund me damtu Ramushin, po pse partijin? Jo, në partijin, ja, Ramushin, po të mund me damtu Ramushin. Se pytja është, a e rritë partijin nëse e ka kandidatin për president? Unë pozitin me të lartë shtetit. Unë logikisht pajtoj thash në fillim që Alianca prest ketë rritje 2%. 2%? Po. E pëse atër zëtë Haradinaj nuk e ka paraqitë edhe një kandidat për kryeministër? Se ka thonë, e ka sëgu, ka thonë njemi partije, së sëgoj ato vishë përshkak njemi, ka thonë njemi partije vogël që e dim që nuk ndikojmë për kryeministër, ama president kemi kuadrot mirë. Edhe kina, ato e paska. Unë menej që kjo është argumenti për mendimin temë se aj e ka edhin se nuk mund të bëhen institucionet, për flasë përbindjen e ti, për mendimin temë gjithmonë, se nuk mund të krijon institucionet e Kosovës pa një parti, pavarësisht rritjes së lëvizjes vetëndosje, pa Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, shtuar këtu edhe minoritetet. Për... Po duket e panëshme kjo. Absolutisht se jo, pse ai po del zgjedhje, ai po del zgjedhje, unë jo në konsideroj se shumë mirë, unë konsideroj shumë mirë sepse ai ka dalë para, ai ka dalë para qytetarëve dhe ka tërbuar vetën e tij politike. A tërkuhet Vjosa?
Vjosa, kjo vort nga numri. Kjo vort nga numri i zgjedhjes. Vjosa si lau këtë gjë e kanë prej. Ata kanë ofertën politike që ti do të zgjidhet mirë. Ramushi njihet në opinion dhe ne që njohim privatisht sa është njëri i sinqert, njëri i fjalës dhe atë që ta thot ai mendon që ashtu. Dhe unë gjithmonë e kam thonë, dhe vetme në vlerë si politikan që ka parameja Ramushi është sinceriteti tina. Shkoj me nismen social-demokratet, marim deklaratën e Zodit Limaj, me sloganet ti me shlirimtarët, shkëshoj me dhe grafikonin dhe parashikimet. Cila duhet jetë në grafë bashkë dhe djemë në bazët të Zodësër? Unë besoj, si që ka qenë për gjënatën time, dikur ëndra e përbashkët për lirinë e Kosovës, djemë dhe vajzat e Kosovës sot duhet të aketë ëndra e përbashkët të ndërzimit, përcimit të shtetit Kosovës. Zotit Airi, nga ëndra e brezit të ti për të shliru Kosovën, sot duhet jetë ëndra për të ndërtu Kosovën për të ecë për para. Kështu thotë Zotit Limaj, e tha me sloganin me shlirimtarit, grafikoni, 2014, 37.680 vota, 2017 me panin është 245.627 vota, 2019 42.083 vota, e dim këtë histori në për gjukata këtu plus ka qenë ma akërën dhe partinë e drejtsis. Lajimi do tjetë ma kompetent, se ka qenë Mrena, unë i kam mrena me qëshu, ki një avë, Mrena Nismës. Njerë, Zotit Zega ka thënë kur s'ka qenë Mrena Nismës. Mirë. Po, i njef, si do me thonë... Ok, po japim për pashti Zotit Zega në këtë randë. Si struktur, unë e thash pa digresionin para se me folë. Po, do me thonë, okay. Nuk kam shumë kompetencë, anë që e bëj analizën. Që kjo ke arsyja, pse thashte Milajimi se mund të merë një element ku është dëshmitare dhe ku e spjegon një proces që unë s'mund. Unë mund të bëj analizën nga jashtë. Fatmi Limaj ka qenë politikan shumë ko, ka qenë komandant i një zone, është përballë mas shumë të gati me gjykata, ka shku pjesa ma madhe në gjyqe për ndryshme, në një bisedë që patëm këtu dikun, patë thonë njerëzit për na i mohojnë rezultatet, për na i kemi maru dy autostrada pa një borgjë të jashtëm. Dhe me thonë, qashtu që i kemi maru Kosova pa një borgjë të jashtëm, i ka rrugë matë mira në rejon, duke i falenderu që ati organizimi ku është paka shumë edhe meriteti, mës me janë hëmë. E ke që është se përlamja me PDK-n po e penalizon. Edhe UÇK-n, edhe trashëgimin, edhe këto vetë. Sepse po e ngulfat me shpalos programin. Ky ka met një parti lokale e zonë me një zonë caktume, ka personalitete të mira, sot e ndëgjova një kritik, nëse PDK-ja po del me fotografit e thaqit edhe të veselit, pëse kësë po del me Jakub të Krasniqit, dhe thonë që nuk e disë sa që ndronë, ndoshta do të abonë në abonë. Gjëtë që edhe aty më falë se është ndërhyrje me vend, unë i kam thotë direkt, edhe në Verhoxhës, edhe Sami Lushtakut. A di ku po e bojnë gabimin matë madhë për DK-ja, që në bluzat e tyre nuk kanë vu edhe fotografi në Recep Selimit, edhe të Jakub Krasniqit, edhe të Nasim Aradinaj. Shka të ka uzë? Asë vetëvendosja së përndzirë Recepin, apo? Ore, na për vetëvendosjen e dim, për vetëvendosja mu fare nuk më befasën, po këta që po tjirën në vlerat luftës, vazhdo, më falë që të përndzirë. Jo, këto jënë disa elemente për cjellëse që po i bojmë, unë kisha pas dëshirë që ta kalon Pragun, sepse është një parti që ka dhonë kontribut, mirë po në profilizimin, po thirën të Gani Bobi, në profilizimin e partijake dhe ideologjikët partive, tash është e vërtet ato që po thetë Albin Kurti, ajo është menion, krejt tjerët jonë menion, dhe profilizimi po shkon duke eliminu partijit e vogla, dhe në këtë bazë po e rizikon edhe aliancën me atë parashikimin 5.5%, që në qëfse vinë edhe votat e diasporës, dhe me thonë bjenë për fundi 5-ës, që është orientim që ky popull me këtë sistem nuk po i dëronë shumë parti, se paka shumë të jënë gjashme ideologikisht. Me bon i dadhim... Për të sondazheve, ju, Zotit Airi, e shini nismën në kuvend? Unë e shpreja dëshiren që kam qef me po në kuvend, më varët, shife, parashikime që po bonë, për atë që kam përvoj, më varën 2-3 ditë e fundit si do të orientohet masa. Sepse ka pilot që të përfshi dhe mu që në të pa përcaktum, sepse votën e lidhë me diqka, se lidhë ideologikisht. Jam i pa përcaktum për kënë me votu. Zoti Zeka, e njëpë nismën
Edhe pse e ke mohuar që ke qenë brenda strukturës së vendimisht. Unë e kam thonë, po e tham, jam krenar që me autobusin e nismes kam hyrë në parlament dhe Fatmir Lima më ka falendëruar disa herë që unë nuk e kam prish grupin parlamentar. Sepse kemi qenë gjashtë dhe kam ujtë me prish. Shikoni, Fatmir Lima besoj që retoriken pajtoj me Ramushin si këshill që doja jepja, me e harru edhe Haxhisholën, mos me sulmu, edhe Partinë Demokratike të Kosovës, me lënë sepse qytetari e den, do të kishte shumë ma vlerë që para opinionit e para votuzve të vetë, Fatmir Lima me tregunit vërtet historike, kur ka orën nga Haga, nuk më kujtohet në cilin vet erdhi, 2007, 2008, Ma e 2005, mundet ose 4, okay, sepse ja kemi organizu fjalimin parlament e mojmen. Në atë ko, Ramush, ne ishim një grup gazetarsh që rrinim vazhdimisht në ABC dhe ishte në kulmin e karrierës ti politike dhe ne e këshillum këte që nuk mund të ketë rrugë të përbashkët me Hashim Thaçin dhe i thoshim ne dile banë partinë. Ai nuk e boni qëllimisht edhe e sakrifikoj. Unë mendoj që ka ma vlerë me tregu këte. E dyta, duhet me pos parasysh. Ma i dule 100.000 vetë në Prishtinë kur u kthye. Exact. Po e poti të bini. Shikoni, po e them një diçka të përgjithshme. Po them te ky orientimi që vlen për gjitha partitë politike. Kur ka qenë skandali i presidentit amerikan Bill Clinton me Monica Lewinskin, të gjithë këshilltarët e tij dy javë det e kanë mësuar cilin term me përdorë para gazetarëve, se s'moj Ramush tash pas mas 12 vjeçyra. Po, nuk po him an detaje, po imagjinoni gjithë këshilltarët e Bill Clintonit cilën fjalë me përdorë para gazetarëve dhe para opinionit. Këta burri dheu, këta liderët ton politik, a din ti me çfarë lehtësie që jashtë zakonshme, dolin me slogane, dolin me fjalime, nuk kanë shtab. Me gjitha te, unë, atë so e shofrymen dhe dëshiroj me e kalu nisma progun. Pse? Se Fatmir Limaj nifet si njeri institucional. Ramush e njen këtë drejtim, do me thonë, ashtë njeri institucioneve, ashtë njeri që e din që kanë shteti, qysh funksionon shteti, dhe kur të vje puna e blokades, nuk ashtë blokus, ashtë njëri që e qelë rrugën. Dhe po e përfundoj... Nëntor 2004 të në shkëthy. Bravo, në nëntor 2004. Shqip. Dhe unë mendoj që Jakub Krasniqi, duke qenë në Hog, mund ta bashkoj në një farforme elektoratin dhe shpresoj që nisma do ta kaloj pragun. Gjeradin, kjo është prisa ime. Në kuvend, unë përgjedeve që... Unë frigona që s'ko me kalu pragun, më vjen keq, më ndoj që Fatmir e meriton me qenë bile deputetën në kuvendin e Kosovës. Me gjitha ta, më ndoj që kuvendin e Kosovës është dhe elektorati i Kosovës është i mjaftojnë dy parti dalja prej lufte. Shumë ma mirë kishte qenë ta kishin gjetë një gjutë përbashkë me PDK-n dhe me Garu Bashkë. Po, nuk e arritën këtë dhe për këtë tash po ka akuza mes njërës dhe tjetërës. Dura jetë nismën socialdemokrate, kemi grafiken, e pamë se si është votat e tyre nga 2014 deri më tash. Çfarë mund të presim? Janë shumë elemente të tepër të mira që janë përmend në debat dhe nëse dëgjona me shumë vëmendje janë do t'i kisha ngritë edhe disa çështje. Pra, e para, kjo varet nga numri i votuesve. Totali numrit të votuesve, të cilët do të përcaktojnë edhe shprogun e kalueshmërisë. Që është e parë është kjo. E dyta është se nisma fatkeqësisht nuk është se ka arritur, që kam thonë edhe një herë zoti Zeka e din, nuk ka arritur që të ketë një shtrirje të përkrojës në gjithë Kosovën. Ne vetëm ta thjeshtojmë këtë çështjen e përqindjes. Vështirë duket në bazë të trendit që më pak se 50.000 vota mund ta kalojë dikush pragun. Po nëse është kështu, nëse është kështu i bën që do të ketë shumë vështirë nisma ta kalojë pragun. Nëse është kjo do të ketë shumë të vështirë. Në bazë trendit rritjes së njerëzve që dalin në votë. Nëse kështu, atëherë nisma do të ketë shumë të vështirë. Po para se të shkojmë te konkludimi përfundimtar është sepse po ta zërrugën. Çka po ndodh me nismën është se ajo nuk arriti që të del për te Malisheves. Pastaj e pat edhe një goditje të brendshme, do të thaj nuk duhet ta përmend, është shumë zoti Haxhisholën, por që ka godit në votë, që me ne që nuk ka diskutim,
Pastaj, Nisma ka provu që të ta përdor këtë kauzën e luftës, e të ushtrisë lirimtare edhe të çlirimtarëve, por nuk është nuk e di se sa kjo do të mund ta bort këtë peshë të cilën po e kërkon, sepse edhe për brenda partive politike të tjera, edhe në Aliancë, edhe në PDK ka njerëz të cilët kanë kontribuar, po e Salime, e ndoshta më shumë saj. Pajtoj këtu që po thu vetëm mrena Malisheve, sepse Fatmiri po ban fushat në gjithë Kosovën. Po vesh e kanë fjalën se po ka aty një numër shumë të madh dhe nuk po arrin në votën e koncentruar. Nëse vota koncentruar me tjetra, veçanë do të krijohet perceptimi i gabuar. Është e mundshme, është e mundshme. Pra, që një pyetje më drejt për drejt, që në Malishev ti ket 40.000 vota. Është e pamundshme. Po kon Prizren, Degë, kon Gjakovë, Drenin. Nëse ai nuk arrin të shtrihet në Degë, e çka do të duhet për to, konsideroj që do ta ketë vështirë për ta kaluar progun. Po, kalimi i progut për nga Nisma do ta ndryshonte komplet procesin e mëvonshëm politik, do ta ndryshonte edhe pozicionin e AK-s, edhe të PDK-s, edhe të LDK-s. Dhe konsideroj që kalimi i progut për Nismën do ta dëmtonte pozicionin e PDK-s për mendimin tim, do ta defaktorizonte ato. Kjo është punë kombinatorikash. Por do ta rriste ndoshta potencialisht edhe të lidhjes demokratike ose të Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, sepse kalimi i Nismës, kalimi i progut nga Nisma, konsiderohet se e ndryshon në mënyrë dramatike komplet procesin e mëvonshëm. Unë kisha thonë që lidhja demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës e meritojnë ndëshkimin e votuesit Kosovës për arsye se ato çka i kanë bën mirë Kosovës, janë merite këtyre partive, po dhe keq, çka i kanë bën këto në kohë. Kështu që unë kam thonë në mënyrë figurative, që lidhja demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës i ngjojnë Lahn Imanit edhe Aziz Salihut. Aziz Salihu ka qenë Partia Demokratike e Kosovës, që sari kanë shu këti popullë, që unë privatizim në ke kandej, Lahn Imani ka fladit, do me thonë, lidhja demokratike. Kështu që, kam sunë momentet. Kështu që unë dhoshtë zoti, që Albin Kurtit ja shoh minimum 65 deputet veç të vendvendosjes, në njërë që unë nesër si gazetar, si analist, mullë të në studio dhe me pytë Albin Kurtin pëse se ke bokte, pëse se ke bokte. A më kërë i kiti të dhe të zëvendës ministra, e gjitha të ministri në vlojnë a kompa adres. Zullit Zeka, falimderit shumë që i gjithë zëtë me, falimderit shumë gjithë zëtë. Falimderit, falimderit, zullit a i në ndëruar, falimderit edhe juve që në ndoqet, do t'jemi sërish nesër mbrëma bashkë në orën 23. Miru pafshim.